Të dashur motra e vëllezër shqiptar, në këtë festë tradicionale të ndërimit të viteve, të bashkimit dhe solidaritetit njerëzor e shpirtëror, pranë vatrave të ngrota familjare, të takimit me të dashurit e zemrës dhe miqtë tuaj në tryezat e gëzimit, shpresave dhe ëndrave të reja, kam kënaqësinë t'i bashkohem urimit të përzëmërt. Gëzuar vitin e ri 2020. Qoftë një vit i mbardhë i begat, i mbushur me lumturi, dashuri dhe paqe në çdo familje, në shoqërinë dhe në Shqipërinë tonë të dashur. Zhgënjimet që po lëm pas me vitin e vjetër, le të na ndihmojnë për një reflektim të thellë e të sinqertë, në mënyrë që viti 2020 të jetë viti i realizimit të shpresave dhe ëndrave të çdo shqiptari dhe familje shqiptare, por edhe viti që afron Shqipërinë tonë me familjen evropiane dhe standardet e saj. Çdo shqiptar, i ndershëm dhe punëtor, kërkon më shumë shpresë dhe mirëqenie, por edhe ndihmë për kraje e mbështetje për ndërtuar një jetë më të denjë dhe i të ardhme të sigurt në dhe unë tonë. Se cili prej jush meriton më shumë pozitivitet, një Shqipëri më të drejtë, më të dashur, më të dhëmshur dhe më njerëzore. Dhe kjo në radhë parë kërkon një Shqipëri më përfshirëse dhe më të bashkuar, e udhëhequr gjithmonë nga interesi kombëtar dhe publik. Solidariteti mbarkombëtar që treguam pas tërmetit tragjik është një themel i fortë dhe i qëndrueshëm që na frymëzon të gjithëve dhe na jep besim për sfidat që na presin. Sot ne shkëmbejmë urimet më të mira për vitin e ri, por nga 1 janari duhet të mendojmë dhe të punojmë më shumë të gjithë së bashku për t'i dhënë dritë dhe shpresë të ardhmes sonë dhe sidomos të fëmijëve tanë në atë dhëun tonë. E ardhmja është në dorën e secilit prej nesh dhe të bashkuar do t'ja dalim. Numërimi mbrapsht ka filluar. Le të jetë 2020, viti i ndryshimit të madh. Gëzuar në çdo vatër shqiptare, Zoti bekof Shqipërinë dhe kombin shqiptar.